përshëndetje të dashur miq. Ja ku jemi sonte në Bagolin. Siç po e shihni, nuk jemi në studio. E me mu sonte është njëra ndër mikeshat e mia më të mira, e gjithashtu edhe njëra ndër kreatoret më të mira shqiptare që ne kemi. Gjithashtu, atë e kam edhe stilistën time personale. Ajo është mikesha ime, Blerina Kllokoqi-Rugova. E dashur, si e si po kalon? A din të nani po një fjallë që ata bënë joti kërë zamër? Në kështë një më në shangë, zamër. Sa të ke vendosë që po që në shangë, me më përgatit mu diqka. Më bëdi diqka të mirë edhe ndryshë, kështu që e kom knatësin me ta bo koktelin e parë. Falim deri, zamër, e knatësi është për neve që të kemi ty. Edhe që apë nga përgatit, a që a ke vendosë me më... Une e kom pjetë preferuve ta mamore të sour, kështu që përqej kime pi. Pejte e nëse e kam, është super. Edhe normalisht neja kom në asistan. Jo, se kom qitë shkuma neja, apo? Po, se kom qitë shkuma. Që a ke vendosë që a e në këto përpërësit ta? Po, këti kam. Kam përpërësit. Sa mirë. A që blësër, pejte e mdallë. Unë e këm një problem të vogët që të shkundje, nuk këmë në bo, që të për shkundje me edhe për të në pak në dirë. Për mbajtën të abona une, kështu që në regullë dhe na. Kështu që? 50-50, jena në regullë. Bravo. Shpesoj që të përqenë? Pa tjetër. Që për mu është e para e kësi loje që për konsumaj, kështu që a muna me provu me have një taste pak? Qa ma keqa zgëzëm e thune keqe dhe nështë? Shumë e shishme. A më që? Shumë e shishme. E fajmë deri, zemër. Kështu që unë po bia një, na? Po, hajtë kallur të jetën tjetër. Hajtë, zemër. Bashdo. Falim deri, zemër. Unë puna e para, ama si kom e dëpërtu. Mirë se gjitha one, te zoja e shpis. E falim deri zamër për koktejl, te për ishisha. Së më ka ndodhë me provu najherë të këti loj. Do të kokë që dyherë me fatë, e para që për provanë, edhe dyta që të kom bëhënë. E bëllë që ma ke bëti e qajë. Ama është e sigur 100%, kështë që më su bëmë rrë. Qysh ke kalu zamër të detë, qysh e ke kalu kone pandemisë? Sa ka pas ndikim të te, ku e ke gjithë vetën, a e ke gjithë vetën e për skica, apo e ke po vetën me naj sport, me naj aktivitet diqka, apo ke kalu ndoj fazma të fështirë, kështu nështëta si depresioni shkurt, apo që që ke kalu kohën? Në fakt, ke ka qenë krizë këtë bërë, kështu që dashta s'dashta dhe neve nga ka rokë Kosovës. Për një themën që ka qenë super aktive, që shkom qenë one, për një herë dhëtë të mera në zero, dhe me aktivitete ka qenë prake zeron. Normalisht, jë mundu në maksimum me bo që t'jeshtë nështë adhe në shpe me pas aktivitete, mu marrë me të mi, që që zoti ka qenë shpja ma e madhe dhe dësysh, kësë kësha që me bo e që shkohë në atështë. Po, e mira e pandemis ka qenë që unë jëmë lidhë shumë me të mi, edhe t'jeshtë këm nejtë shumë a shumë në shpe, jo marrë me aktivitetë do të të knatë ljujtë me thmi. Ke kushtu, ndoshta ma shumë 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 kur kam pas në vojë. 100% se pas që dhe tjetër, edhe Instagramin që marrë me barceletat që në shqipë gjithë ditë dryshe dryshe. Që në arktojnë në stop. Kështu që ka qenë kritës grëbale, kështu që ju këm përshtuar të nane. Êshtë diqka e kuptushme, në thonë Kate këna hajtë. Po uroj tashtë shumë shpejt që ndryshojnë. Edhe në këtemi normalitetit, po shpresoj të pak të në që me marrë këtë sezon. A ke po e vetën më shumë në përskica? A ke po e frimzim për me pru produkte të reja diqka? Apo e ke po e vetën më shumë me sport? Unë në fakt, na e pregaditëm pak para pandemis, para se me hymë pandemi, e pregaditëm kurset për mi hopë. Edhe në fakt, na e fëshitëm shpallën, qëtëm konkursin, fillu me aplikimet të kurseve dhe për njëherë na u dashtë mund të prej. Dhe thët, që kjo ka qenë që thash, jemi punu në maksimum, kemi punu në maksimum, kemi punu dhe nështëta me thonë, për 24 orëve ditve, me thonë nështëta 16-17 orë, kemi punu që t'jesh me pas programin e kurseve perfekt. Edhe për njëherë na u kanë ndonë, kështë që në kone pandemisë me tërgu drejt, e kom pas probleme dhe në skica me punu. A ke gjithë frimzimin, sigur që që ke pas maherët, apo t'ka pengu, se ndoshta nuk e kone shumë e koncentrume, apo që ka pas ndikim? Mas pandemisë dhe të filloj një frime rejtë, tola në lokal tjetër, t'apova një asti,
Dhe të lini në next level, dhe të kështu që jukom, për mu pandemija ndoshta ka qenë se të krejt I ka këtë mbra, pa mu më ka që dy hapa për para, se kom fillu nështa jetën. Ja paske po hajre. Ja kom po hajre, falisht ja kom po hajre. Ka dhonë energji, kom dalë lokal të ri, kina fillu edhe linjen për shdo dit, tash ka ardhë dhe bagolinat të na në... Një vend me të vërtet e për I mirë, ushime ekstremi mirë, si të mos pia që ma ke maru, perfekt. Pia të kemi të për të mirë, do të koktel me ati kemi do të profesionalizim edhe njerës. A ke ditë recetën ma harët, apo... Jo, vëra 5 mund të apër para një atë ashtë me, lëta. Po kur ki punë e profesionista, se ki problemi, shma puni. Një këto, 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 është pije, kështu që nuk du me bona I gabem. Dhe me thonë për mësaj që shpejt. Shumë shpejt. Sa në që du t'mi mësu, I mësaj shumë shpejt. Sa në që nuk du me mësu, edhe 5 du t'kame me thonë, nuk më inkri. Vë që ka lirë të e këmë. T'interesojnë do shta, se ki dhe mandja. Po, sa ma shumë që din që ashtë ma mirë, po ka një alion do sa në që t'jeshtë nuk ishte në... Nuk bëjmë për shtypjet. Zemër tash, apo më tregojnë sot, ka ra më marë me lokale, me restoranin e di, pej mjetës, natës, që që nga mësu me zona, me night clubs, edhe tash që është lokali Bagolina, si restoran sot ka ra më marë, që që ke gjithë vetën. Në fakt, une, ajë që është jam bitohet, zakonisht, shumë pak jo marë, dhe më marë vishë për punë estetike, dhe të vishë për dekorime për sante. Ka qenë titi edhe blerta që në marë, që të mësë blerta ka marë në mënyrë intenzive. Kështë që pytjen e bagolinës, ja drejtojnë atitit, kur vjenë, a është ma involvun në këtë temë. Hello! Qështë të ma mirë? Puna e pandemisë. Qa përne? Qështë ke kalu për të? Pa mirë për pandemisë, shto. Kurime për hapjen e biznesi të ti, edhe qështë për gjenë betën tash? Falenderit, po ju këna këthy për natës, në kanë mshenë, në shkojmë të qelë ditën. Super night life ashtu, tash keni kalu në për restorane pak ma qekma. Sot kara ndryshim jetës që shpefrejnë. Kjo është një ondër ma e kamëshme e imja, një të nko dhe e motra, që me bu një rjetë të gastronomisë në përkejt vendin, edhe ma gjënë. Kjo është pika e porët cila u hopë në këtash. Edhe kur ra pandemija pak, Unë olja me mendu, thash që ka mu ka liru, e të nëse, thash të ma mbëllën klubin e natës e shumë biznes e tjera, edhe thash mu ka liru kuha. Hajde, thash të realizojmë që to, po. Edhe, po besoj që kjo e para e ka marrë hovin mirë, thash të jena tu I ndërtu dhe tri lokacione tjera, edhe ka dhe ka dole me dole të që ajo që përkërkujmë edhe përshpesojmë që edhe pandemija po përfundan. E kështu, sa I përket pandemi, sa ka ndiku e dimi që e keni ngritë shumë herë zone në për protesta dhe jeni kontraneshëm për me ngritë zone për që qashtje që I ka prek të I mase, bizneset edhe I ka shkaktu shumë dëme. Sa të ro, një ishte të kohë kësa I qështje dhe a ka ardhu energji ma shumë, apo është diçka që jeni t'i krenon, se ke ngritë zone, si njeni të kuar që ja dhe në verën gastronomi që ka të kohë. Sajt, Lirta, është Pikë sparin e kemë shëqatën e gastronomëve të Kosovës, I cilja I ka dhe kuvendin e vetë për 37 antarëve, edhe I kena burdin. Prej 2007 metës, une jem kryetarja së shëqatën, ndërsa shëqata egziston që 11 vite. Na tashti, këtë rast kërë bu pandemija, edhe OBSH-ja e vendosi gastronomin high risk, u ditë që dhe me thonë matë prekurin kanë me qenë gastronom të dhe në arro mu shpallus dëftyra të reja së ju në Lulloroka, të që si kina pokur. Po dhe me thonë që ishë pike jonja që bashkë kur të takojshë a qëtasht me ministri në shëndetësi se me plët, të ishën vishë me ty se kina bu kur plan që kina me posë punë. A e një përgjithsi që me marë për mi vete apo... Përgjithsia ke se nuk besoj që u konferë ndaj gastronomve kur gjë dhe I tashtë në vendin tonë. Nuk kanë qenë, nëse krasuj me vendet tjera të botës, kanë subvencionu për 75% I kanë bojt ata punëtorë, ndërsa po dalë të klubim rrëth 100 punëtorë që I kemë, nuk vishë në kanë mshelë dhe asë në subvencionim asë kur gjë, përveç 2 mujve të parë dhe këto ka 290 euro. Dhe që kjo ka qenë në nevojshme që me ngritë zonin edhe mi kërku të baktën drejtat primare që I të takojnë. Sa, atëre nëse të kur të bëllë, do të me dhonë diqka, për me të leon gjallë. Edhe këta në këtë rast nuk ta kanë dhonë kur gjë, edhe kuptohet që nësë këna pranu në bëllë totale, që e këna posë sloganin në lockdown. Kuptohet me që zonin e këna ngritë që shkak
I holleve, do me thonë na jim hallëzhi, nuk e na dojnë të shka me lyqë loks. Gjithmonë mish prej pak nëci. Si do mos në kohët fundit, ku na obur shumë e pa drejt prej politikës për fushotat, ku dhe dje solat e dosma vetë me vendim të në jën vyllë, e me vendim të në pihopi për interesat të në, ishte eron. Edhe thjesht këtë takimet që këna posë fushot, me përfaqësues politikë ju kemi thonë që na nuk mbyllemi më. Na nuk mbyllemi, se ju për kalkulimet ju I hapët edhe bënë tubimin, edhe nëse rritën numrat bënë ju këmi supë, jo na. Shtë që të për neve ka me shenë gjdo loj mos e pa pranushme, fatbarësisht edhe orari pak u rritë, se dhe kjeme zona ka qenë shumë e pa pranushme për neve. Orari se e për këtë zonat ku që u bëtë dhe në 22 që I vje Prishtina për Shkosova, këtu dy komuna kam përfitu, ndërsa dhe hek edhe në gjitha komunat edhe Levizja e qytetarëve. Kështu që mendoj që po, po, sa do hap ndërsa gastronomia dhe bizneset vazhdojnë deri në ora 10. Sa të kështoj free, fejsanë të thon thanks god. Po, jo se është edhe maltretim, se dash kemi me pak më shumë punëtor me pastrulje kolin me ne të gjithë gastronomët dhe I dënojshë. E tani kjo e bëj ke pak më tron stotën se po del me punu për një rrugë edhe me dënu të kthyn shtëpi, kështu që besoj që ka qenë vendim e vend që muliru Lëvizja. Edhe për shpesojmë që kanë marrë ditë më të mira. Ditë më të mira, kësmet kanë marrë se këtë jemi të pritë për qatë të ditë. Po ta është përdu mi ju pytë që që keni raportet e Blertën, ju si motër e vla, sa ju ka njimu Blerta, më tregoj titi që I ka njimu Blerta shumë për interjerin e lokalit. Që që keni kalua, a keni pas në I farë konflikti që jo përdu që të sen, jo përdu që të sena. Blerta është motra e madhe, e jona, e jemja dhe Blerinës, edhe kuptohet që gjithmonë nuk unë ma e shtira, edhe Blerina ka qenë ma e leta, unë e një farë mesin dytë, mirë po, qka dur që këna bo, si kur në e biznes, si di qka punë familje, si di qka I në akonë gjithmonë domë, se unë I kam edhe shumë lojë tjera të bizneseve dhe kuptohet që në kam që emigro me këshu si koncept dhe si biznes. A jeni kështu kranë njëni tjetërit, përshkak që se cili është njëni është për dizajn, njëni është për gastronomi, a jeni kështu kranë njëni tjetërit me biznese, a supertoni njëni tjetërin, për qëfar do vendimi që e merë? Soj, për këtë biznese, bozi këna se cili tëndë, Blerta o profesorish, Blerina e ka me fashion dhe unë e ka me nightlab. Mirë, po bujna dhe biznese tjera, ku e shumë që do të ndërlidhë të tretë ndërlidhë? Ku se shumë, që ka nevoj mi bashku forca. Po, varsisht se nuk është të thonën që do të më konë gjithë në gjithë shka bashkë, se ku me didi konë si për qenë, së më për qenë, ose ure, unë se shë vetë në feshën. Nuk di as me prej, as me kjepas. Shtu që nuk është të thonën mirë, po shumë I këna raportit e mira. Mirë, po I supertoni njëri tjetin gjithmonë për ideje. Dhe ta mirët me koncept, së do mësë kuzhinës, këtë rast dhe me gjithë shka. Unë e këshyri me hopikat tjera. Bravo. Me zhvillu biznesin. Qështu, kur dhët tret me një, kur s'dhët. E të dashur me që jemi këthyër këto prapë në Bagolin me Blerinën, edhe tash po kam dëshirë me pyrë Blerinën sa po e ke prezentu koleksionin e gardianve të Republikës të Kosovës për veshje të përdyshme dhe solemne. Qa po nga të rëgën diqka ma shumë, sa atë ka marrë ko, a ke pas të shtirë, apo se ke gjithë vetën, ku e gjithë e frimzimin? Në fakt, ko ka marrë të I për shumë, ka qenë planifikume për 45 ditë më krytit komplet, po për fatë kështë përshkak pandemis, për dy për ajtikujve nuk më kemi mujtë mi prodhu në Kosovë, në ka dashtë të jashtetit mi prodhu, për ndër mi bosë mostrat, edhe ato në kanë marrë ko ndështë anë I mujtë e diqka, për arsye që nësë këna mujtë në otu, me shku edhe gjithë mund, komunikimi ku nuk e ki, kur nuk je direkt mi ka dzutë shka të këqysh, gjithë mund është më mundësi që mund më dështu. Edhe të pas parasysh Turqia veshini në karantin, edhe dhëtë nga bloku bagi si shumë më një... Dhe më thonë ato materialet kanë pas vënesa... Kravatat edhe bluzat edhe jakna jënë përdu jashtetit. Edhe kjo ka qenë është arsua pëse e mbunut një muje diçka. Unë e kom falimdru shumë edhe shërbrimi kërë këtus të Kosovës që kanë pas më të kuptimin edhe kanë kuptu që arsujen. Nikosisht edhe bordin që ka qenë I caktum për këto veshje. Veshjet mbu veshjet për shdo dit edhe veshjet solemne. A ka ndryshu materiali apo ka qenë...
materiali është shumë I mirë, po mdojtë I mostrave, po shpesoj që dhe furnitor të bindë njëtën, aplikus e bindë njëtë I material që na kemi kërku. Është I njëtë, po mdojtë, ishtë I njëtë si ku përdoret edhe në vendet e tjera, shtetet e tjera të Evropës dhe botës. Të I pas parasysh që kemi shku me kualitetet dhe cilësin pagës më të lartë, nuk kemi shku me këmishat me materialin 100% pamuk, 100% pamuk ku thejet rrugët edhe nuk është komod shumë. Për trup është I mirë, po të gjithë mund është me pas parasysh që nëse bën I mix materialeve, ajo është ma e qëndrushme. Edhe dhe kemi shku me, I kemi Pulumtu materialet, të thotë, unë s'me zbulu ujnë e bëkë, se kom zbulu atë, se në këtë zbulu me, po të jeshë që jënë të përshtatëshme, të thotë, për bugjetin e Kosovës. Dhe të që, kina ka mund me qenë shumë shumë atë mira, po të I pas parasysh, po flasë për kualitet, të I pas parasysh që bugjeti Kosovës është shumë I limitum, po më dhejtë, sa kanë një ndodë, dhe të na nuk imi mund me shku me matë mirët mirës, po I këmi afru perfekcionit. Veshët kanë bo, kemi bo shumë ndryshime, dhe për herë të parë dhe të bluzat nuk I kom bo me jakën vest që I kemi pas nga gjithmonë policisë, bazike, e kemi bo me patente dhe me detajet të geta me vitë kuqe. Kemi shku me pantolat, edhe pantolat e kam pas detajet e koq anash, dhe të kanë qenë slim fit, jo regular dhe të cikur me ma marrë dikujna mja vesh, e kanë kë belin e gjatë, prej belit e kam pantolat e femnave, këmishat dhe të kanë të gelin të këthym edhe nuk kanë gjepa, se dhe nga djemë nuk I duhen gjepa, se telefonat, qecat, gjithë shka që ka ndoj edhe qante dhe cigare, gjithë shka I lojnë në jashtë, dhe të nuk I lojnë mrenda. Kështu që jena, kemi shkun që atë mënyrën që ti është më konë sa ma kodë mëdë edhe sa ma të përshtashtë dhe praktike për më mbajtë. Unë me tërgu drejtë, sfidatën kërë kom pas, beta ju një shumë krenuar në punë të. Jemi një gjithë krenuar, edhe më nësi shoqe ju o tja, kërë kom pas, wow. Tha është seriëzisht proud of you, se e ke perfekcionu njërën matë mirë. Për shtetin, dhe tëtë, edhe ndi është krenuar e bësëm. Unë kom punu dhe ma hirit, kom qenë 5 vjetë dizajnere e presidentës ja Hjaga edhe e di krejt kriterit, regullat, kushtet, do të qka mundësh me bo, qka s'mundësh me bo. Edhe do të ajo më kanë dimu të e për shumë edhe në Filharmoninë të Kosovës, kërë kemi pas për veshët që I kom bo, po edhe në rastet tjera kom punu për personalitete, fëtyra publike, politikane, edhe gjithë qka më kanë dimu të e për shumë që me ditë Dere ku I me shku, dere që ka më me do. E tash këto që më ndërlit, po du me ta bu një pytje, cili është njërin prej yjeve botërore që ki dëshirë të me qenë stilisa personale ti ose saj? Po tash të gjithë shka është buhe prekshme. Dhe në kur gjë nuk mosh me thonë është e pa arrishme, se përmet që djetërë sociale ti mosh me kontaktu me gjithë kanë. Edhe të do të uksu bota, I kemi po edhe me thonë tash kërkesat të ti që vinë prej botës me thonë jashtë Kosovës që vinë yje që drejtojnë të ti përveshje. Po, në fakt, na kemi bajgjësi shumë, që kemi punu për bajgjësi shumë për yjet, botërore, po që ka dashma me teksu është, na kemi dy diskutime dhe dy, jemi në dy shqyrtimet dhe hapjes brendit tonë, në dy pikat, ndështë ta me thonë njona ndër vendet ma të pasuna në botë, edhe tjetërën vendi ma I frekuentum, përmdej vendi me shqiptarë mas shumë për, kështë që jena të mundu që me këshyrë me, a është e levërdeshme me hi, apo dhe me këshyrë kriterit dhe kushtet edhe programin dhe përmdej projektin që ka neve nga ka afru, për me a me hy, apo që me këshyrë rëthanat. Dhe të tashtë, se tashtë u bo shumë letë, se në përmjet online-i është... Po të vjenë me në 24 orë pustanë, në s'kine vojnë me shku me prëmbu, kur ishë në masat punotë dhe vjenë për mbrenë 24 orëve. Këtëta e kemi të qëtash prioritet, jemi në diskutime si për 2 pika të rejat bëkërës. Dhe të asë njerë ma të ngarkumë si brendë s'kine qenë. Hajde, 24-re, që paska mishde? Êshtë njën e pishteteve që ti është ma kanë kërku vetë, është në vendet arabe. Edhe më ka bo shumë për shtypje, po më ka bo shumë për shtypje, se vetëmën kërkes që kam pas, punim dorja edhe unikatiteti ka qenë ajo që ti është ata e donë edhe e admirojnë, po vetëm që të shumë ka një me qito starë. E ti në dhëmë vetë, musë anë e ti në krejtë të kësë më shumë, e ke pa dhe vetë të zveshjeve.
do të thotë se na duan në asnjë aspekt nuk kena qef më kushim vulgar, po më qenë do të thotë klasike, bukur, elegante, po edhe pakas me pas çrrën me një çndreme. Me kom pak më sensuale, se kom pak më. Kështu që jemi shooting program. Po vini, nisa një re, që asu se pas në disi shoqe jo të janë i tashtë. E ka qenë që të mund, a jenë që... E pas ke rritë sekret. Ka ku në fakt që jemi të e shurtu si mundësi, ka një muje gjysë të të që na ka në afru dy opcionet, edhe problemi është që na e thojna, thëm dhe popële e thët një fjallë, kur ka mas shumë të drezëm, Livadin që ka masu dhe sa me rekroshen ma të vogën. E dhe të thëtë që ata po mundu mi sa me ma shumë, se më shirë modest edhe me mos me lypë shumë edhe me kërkesa tona. Dhe të kështë jena stasat normal, nësë njerë për momentin. Okej, mja mirë. E di qka për fund, një mesaj për fund, qka ju kishe jepë shikuzve? Ma leshe vishdurime, vishdurime është aja që edhe pagës, unë ta kërë është farë që buna nërbës, a motra në gjithë mënë është të ke pritë që një vjetë e gjithë dhurë dhe pagë. Edhe të ditë. Po, po dhe të ditë. Që ka njëherë, është pagës problem, kur ki potencial, ki energji dhe s'ki ku me ekspozu. Kështu që vetë vishdurime, durim se shumë shpetë këna me... Kena me shpërthyjnë. Kena me dojnë të mira. Në virën, se do mësë Kosova që është të vogël, t'i pëshë edhe vetë, sa shpejt për deportanë. Ka shumë talenta, ka shumë artista, ka shumë njerë që t'i e shumë shpejt kanë me deportu në tregun evropian e botërur. Njejtë të dhe për ty, njejtë dhe për ty, dhe të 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 t'i e një pi personëve që t'i eshtë Kime prezentu Kosovën më njërë matë mirë në Miss Universe. Falinderit. Falinderoj shumë edhe njëherë për prezencën tënde në emisionin tonë edhe i shala krejtat mirat edhe për ty. Falinderit shumë e dashur. Për mu është për nartësit, jo musafit e jo t'ja.